Luan Qendro është një oficer policie i cili e nisi aventurën e tij me fotografinë në mënyrë krejt të rastësishme. Fillimisht i apasionuar pas skicave, dëshironte të provonte dhe fotografinë. Gjeta atë aparatin që më dha një oficer që më fali. Dhe me atë aparat, unë fillova punë. Një tjetër këtu që kishë qenë në pasionin e saj, kishë prur dhe një laborator të vogël, kaq. Atje fillova punë me filma. Gjatë gjysmë shekulli me aparat në dorë, ka eksperimentuar me fotografinë, fillimisht gjatë kohës së komunizmit, u mor me arsimin, shëndetësinë apo bujqësinë, por fotot e tij të preferuara mbeten peizazhet dhe portretat. Saranda këtu ka të veçantën e saj, sidomos në fotografitë në perdim. Plus asaj pasaj ke fotografitë të tjera që portrete njerëzish. Njerëzit kanë shumë do të tyre, karakteristikat të tyre. Koleksioni e ti prej 650.000 negativësh është krenaria e ti dhe dëshira që më vonë të ketë një ekspozit e dedikuar punës e ti është ëndra e ti më e madhe. Këto janë të dokumentuara, i kem në arsë, shivën time, që kam shumë fotografi, negativa kam 650.000, 400.000 janë me film, se këmë pas filmin atëre, dhe të tjerat janë digitale. Me këta arkiv që ka unë, do të punoj tani, të sistemoj, mirë mbasi të reguloj që këtë studion, edhe tjallë djallit një pitë. Për të aparati, është shoqëruesi i tij më i mirë dhe një ditë shpreson që këtë pasion t'ia përcjellë dhe brezave të tjerë.